Janë momentet e fundit të vitit 2025, nga ne dhe grupi ynë keni një urim të veçantë. Urime për më shumë shëndet dhe më shumë të ardhura në familjet tuaja. Dhe ku kam mirë se ky urim të vijë me aloe me ithër, mbrojtësi numër 1 i zemrës, Mind Master, për më pak lodhje, për gjithë ata që kanë lodhje fizike dhe mendore. Sigurisht, Aloe Freedom, për një lëvizshmëri të sigurt, për gjithë ata që kanë problematika me lëvizshmërinë. Super Omega, pasurimi i gjakut, mbrojtësi numër 1 i zemrës sonë. Reishi, kërpudha e jetëgjatësisë. Liver Support, mbrojtësi numër 1 i mëlçisë, për një mëlçi që funksionon normalisht. Kolostrum, qumështi i orëve të para i lopës i rritur në kushte natyrale. Sigurisht dhe Pro 12, mbrojtësi numër 1 dhe ushqyesi numër 1 i zorrës, aty ku 70% e imunitetit zhvillohet. Pro Balance, balancimi i acideve dhe bazave në trupin tonë. Edhe një herë nga ne, urime dhe gëzuar një vit të mbarë. Më shumë shëndet, më shumë të ardhura në familjet tuaja. Gëzuar. Gëzuar festat. Këtë fund vit kemi një produkt shumë cilësor për shëndetin tonë, që na vjen nga kompania gjermane LR Health Beauty, dhe ky produkt është kolostrum. Është me cilësi të lartë, pa yndyrë dhe është kolostrum i vërtet i lopës. Ky produkt mbështet mirëqenien e përgjithshme të trupit tonë. Gëzuar festat. Ju uroj shëndet, lumturi dhe gëzim në familje tuaj. Gëzuar gjithëve. Ju uroj gëzuar vitin e ri të gjithë me aloe vera drinking gel si vera dhe me Pro Balance. Mirëmëngjesi, ju përshëndesim dhe urojmë gëzuar vitin e ri me produktin më të mirë që unë përdor për fëmijën tim. Veçanërisht që unë ja përdor për një efekt të caktuar për aneminë. Ky është një produkt i mrekullueshëm dhe unë kam 2 vjet e gjysmë që ja përdor pa ndërprerë këtë produkt. 12 plus për një shëndet sa më të mirë, gëzuar. Festat janë të bukura kur i jeton me shëndet dhe ekuilibër. Pro Balance nga LR Health Beauty është zgjedhja ime për këtë fundvit. Gëzuar një vit të ri dhe plot mirësi. Gëzuar vitin e ri, ju uroj një vit sa më të mbarë dhe sa më të shëndetshëm. Harmonia dhe lumturia mbizotroft në familjet tuaja. Mbi të gjitha, shëndeti dhe suksesi ndodhet pranë familjes tonë të madhe LR. Uroj të jeni mirë. Unë këtu përpara kam paketën e metakyrit dhe duke e matur me uroj gëzuar dhe u them bëjni pjesë edhe ju këto produkte të shëndetit. Festat me kujdes dhe siguri. Seti i emergjencës nga LR Health Beauty, dhurata praktike që nuk duhet të mungojë. Gëzuar festat. Mind Masteri që unë kam kaq muaj që e pi dhe.